foto ekskluzive nga ditelindja e prezantueses së njohur Bora Zemani. Vinveli dhe Arbori festojnë të tre së bashku. Divorci kalon në përfaza të vështira në një çift, sidomos kur në mes është fëmia. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Faqmirësisht në ditët e sotme, tia për shfund një marrëdhënie që nuk funksionon, nuk është më tabu. Vështirësia qëndron pas divorcit në fakt, kur shumë çifte kalojnë kalvare vështirësisht në luftën për kujdestarinë e fëmijës, debate që nuk i mbyll letra e divorcit, apo persona të tre që bëjnë hyrjen e tyre shumë shpejt në histori dhe ndërlikojnë gjithçka. Për fat të mirë, ky nuk është rasti i Bora Zemanit dhe Vinvelit, të divorcuar prej disa vitesh, ndajnë në mënyrë shëmbullore kujdestarinë, dashurinë dhe kujdesin për arborin e vogël. Për të përgëzuar sa më shumë e menaxhojnë situatën në ditëlindjen e Borës, ku duket se kërcejnë, qeshin dhe dëfrenë së bashku. Kujtojmë kjo se nuk është hera e parë që të tre shfaqen bashk pasi edhe në ditë të tjera të rëndësishme për arborin, si ditëlindja apo ceremonia e festave të shkollave, ish çifti janë shfaqur shumë të lumtur. Një shembull për këdo mund të jetë duke kaluar të njëjtën gjë, pasi Vini dhe Bora gëzojnë një raport të mirë për hir të djalit të tyre.